Të nderuar, jemi rikthyer në studio me personalitetet e parë të ditës për sot. Do të flasim konkretisht për një manifestim, për një tjetër aktualitet. Është mbajtur në fakt dje manifestimi Dita e Patates Vicës dhe Dita e Groshës. Konkretisht ne në studion ton kemi vetë organizatorët e këtij manifestimi. Janë këto personalitetet ftuar në studio, por që janë edhe në udhëhecinë e kooperativës bujqësore Shari. Ndërt kemi në studion ton drejtoreshën Behare Neziri. Përshëndetje dhe mirëseerdhët. Përshëndetje Ram. Faleminderit për ftesën. Gjithashtu kemi nderin që të kemi dhe sekretarin Naser Xhemaili. Përshëndetje, mirëseerdhët. Përshëndetje, mirëseerdhët. Faleminderit për ftesën. Shumë faleminderit. Ne gjithmonë nëpër emisionet tona, domethënë çdo aktualitet, çdo manifestim që realizohet, çdo libër që promovohet, e kemi si traditë që në studiot tona ti kemi të ftuar për çfarëdo lloj aktualiteti dhe njëkohësisht për çfarëdo lloj të arriture ose suksesi që shoqëria jonë ka në përgjithësi. Në këtë rast jemi ndalur në kooperativën bujqësore Shari që ka bërë organizimin e ditës së patates së fshatit Vic. Fillimisht cili është ai qëllimi i realizimit të këtij aktiviteti? Falenderojmë për ftesën, ju falenderojmë që gjithmonë ndani kohë për të promovuar aktivitetet që janë me qëllime të mira, që janë në zhvillimin e shoqërisë, promovimit të ndryshme, si që janë këtë rast do të promovimi i patates, e vicës dhe groshës së tetovës. Aktiviteti djeshëm do të ishte një aktivitet që përfshiu do të që bëri promovimin e të gjitha projekteve të kooperativës që ne gati për 2 vite bashkërisht me Naserin, por edhe me kryesin e kooperativës, i kemi punuar dhe jemi munduar që të vim deri te realizimi i atyre projekteve. Ne dje para publikut patë mundësi do të thotë të shpalosim këto aktivitete, të shpalosim këto projekte, dhe nuk janë projekte të vogla, si që patë, do të thotë, kamera juaj ishte dje atje në prezent, faleminderit shumë, faleminderit televizionin koha, që gjithmonë ndanë kohë për ne, u shpërndanë disa maqineri, do të thotë, në vlerë prej 34.000 euro, do të thotë një projekt goxha i madh që antarët e kooperativës kanë marrë dje, do të thotë në mënyrë solemne, kanë marrë edhe makineri të cilët janë planifikuar për të marrë. Po ashtu do të thotë ishte edhe manifestimi dita e groshës, fasoles së tetovës, një projekt të cilin e ka financuar Ministria e Bujqësisë, Kulturisë dhe Ekonomisë së Ujrave. Një aktivitet shumë i bukur, ne në kuadër të një projekti tjetër që e kemi, kemi bë, dhe të thotë edhe hulumtimin e groshës të tetovës, dhe të të gjejmë atë farën originale, dhe të saktë se cila është grosha e tetovës, edhe në bas të analizave që e kemi bërë, ne kemi gjetë se cila është ajo e sakta, edhe kemi pas të mbjellur edhe në fshatin të ashtu, dhe të në kuadër të projektit. Kurse po ashtu edhe me patatën e vicës që e kemi pasë, po ashtu një brend të joni, një produkt ushqimor shumë i njohur në tetovë dhe rrethin, dhe e pamë në të arsishme që këtë produkt ushqimor të ngrejmë në stada pak më të larta, të brendojmë dhe të shpalosim edhe para një publiku më të gjërë si një vlerë e veçantë e fshatit të vicës. Kjo aktivitet po ashtu u ka qenë në bashkëpunim me qendrën për zhvillim, redukim dhe zhvillim, i financuar nga një fondacion suedez, VIEFECT. Dhe të shironi që shtoni diska tjetër në lidhje me qëllimin e realizimit dhe sigurisht mysafirët të cilët ju kanë nderuar me pjesëmarrjen e tyre? Qëllimi i këtij aktiviteti ishte që të promovojmë kompirin e vicës, si shnjihet edhe më herët, por deri tash nuk kemi arrit ta bëjmë këtë organizim që i ka munguar këti fshat dhe këtyre bujve të cilët e kanë prodhim tradicional ndër vite. Ishte një aktivitet shumë i mirë dhe shumë domethënës, më thënë që në këtë fshat jetojnë afër 1200 banorë dhe është i vetëmi fshat në malin sharë që ka më shumë popullat dhe të cilët merën kryesisht me prodhimin e patates dhe blektor. Këtë prodhim u dashtë edhe më herët të bëhet brend, por unë e kam pas ide të kahmoqme, por nuk u marrit të organizojmë me themelimin e kësaj kooperative
së bashku me të gjithë fermerët, me të gjithë antarët, por edhe me bashkësinë lokale të fshatit Vic. Edhe i falenderoj publikisht për përkrahjen masive që na kanë dhënë në organizim. Ky aktivitet besoj që nga dje më do jetë çdo vit i organizuar dhe do punojmë edhe më shumë që ta bëjmë një brand dhe ta mbrojmë nga keqpërdorimet e disa njerëzve të cilët kanë mënyra dhe që e keqpërdorin. Sigurisht do flasim edhe për atë pjesë, por të flasim pak edhe për mysafirët të cilët ju nderuan në këtë aktivitet? Është e vërtet që ne vetë janë nderuan shumë personalitete, ishte një aktivitet shumë i bukur. Ishte prezent ministri i bujqësisë, zotëri Sveton Tripunovski, zëvendës ministri, zotëri Flakron Begjeti, kishim përfaqësues të ambasadës viceriane, të ambasadës suedeze, nga fondacioni VFX, edhe shumë personalitetet e tjera të cilët gjë organizuan aty në manifestim. Po, kush e ka përkrahur këtë aktivitet, këtë manifestim, kush e ka mbështetur? Financiarisht, e ka mbështetur Ministria e Bujqësisë, dhe të ka mbështetur për ditën e groshës, dhe fondacioni VFX, dhe të në përmjet të qendrës për edukim dhe zhvillim. Pikrisht janë këto edhe bashkëpunimet me të cilët ju keni për të realizuar këtë manifestim, apo jo? Po, sigurisht dhe të thot ishte një manifestim që u financuan nga to, mbështet nga to, dhe ne patëm mundësi dhe të thot që në të njëjtin manifestim dhe të promovojmë dhe të gjitha projektet që të kemi realizuar brenda dy viteve. Sigurisht dhe kishte njerëz, popullat, si ishte agenda në një farë forme apo përmbajtja e këtij manifestimi? Me organizimin është marrë më shumë në seri, besoj se është edhe më kompetent. Për të folur, në rregull. Unë edhe si banori i fshatit, mendoj se ishte kënaqësi që të kemi një numër të madh të pjesëmarrësve edhe të personaliteteve të ndryshme. Dhe me thëmë, për herë të parë, këtë rajon, këta bujkë i ka përkrahur ministria, me thëmë, Ministria e Bujqësisë dhe Ministri dhe Zëvëndës Ministri, që i falemderoj edhe publikisht, edhe shumë drejtorë të ndryshme, dhe me thëmë, personalitetet të ndryshme që kanë qenë pjesëmarrës në këtë aktivitet. Nëse ndalemi dhe pak tek agenda dhe përmbajtja e këtij aktiviteti apo e këtij manifestimi, realisht ka pasur reagime në përjetet sociale. Si komentoni ju këto? Unë, normal, ka pas aktivitete, dhe me thonë, aktivitete kulturore, dhe cilat artistike kulturore, dhe me thonë, kemi pas edhe muzikë me qiftelia, dhe me thonë, lodra, vale tradicionale vetë të fshatit, ka pas edhe një vale Maqedone, normal se dhe kjo ka qenë edhe vetë organizimi i bashkësisë lokale, të cilët kemi kërkuar që ti nderojmë të gjitha ata të cilët na kanë përkrahur, dhe me thonë se ka qenë edhe ministri, ka qenë shumë personalitetit të ndryshme, dhe me thonë, ne nuk merremi me ata propaganda apo të cilët duan të na i hedhin. Me rëndësi është edhe i ftoj publikisht ata të cilët bëjnë ashtu reagimet, të mundohen ta reklamojnë patatën e Vicës dhe jo në mënyrë negative të hedhin faje ose... Ishte koha kur u dash të tregohemi patriota, besoj se Vica e ka dëshmuat. Dhe shtoni diçka? Po, dhe shtë të shtoj këtu diçka. Ne që nga themelimi që e kemi bë themelimin e kooperativës, që ka qenë një lajm publik, ju e keni këtu në studio, ne kemi treguar se kemi edhe antar Maqedon në kooperativ, do të thotë ne kemi 6 antar Maqedon në kooperativ, publiku dje pa se 3 antar kanë marrë veç mjete nga kooperativa. Edhe ne sigurisht që duhet të mbajmë atë kohezionin e mbrendshëm dhe të respektojmë edhe antarët që i kemi aty, për të argëtuar, për të gjetur argëtime edhe atyre. Kështu që gazetarët do të bëjmë punën e tyre, ne do të bëjmë punën tonë, ne jemi organizat bujqish, ne do të bëjmë, do të vazhdojmë të bëjmë punën tonë, do të kujdesemi për delet, për patatët e për groshën, kurse ata që duan të bëjmë politikë dhe duan që të japi një kahje të ndryshme manifestimit, është puna e tyre, jo, besoj se aktiviteti ka shumë i bukur,
Tani sa për atë gjera besoj se publiku duhet të gjikoj vetë. Duhet të gjikoj vetë se në këtë aktivitet do të thotë që janë ndarë maqinerinë në vlerë 34.000 euro. Do të thotë është një shumë goxha mirë dhe dje buqit e kam pasë ka një organizat që kujdeset për ata. Ka një organizat, ka një kooperativ që mundohet të bëjë diçka për ato buqit. Ka një kooperativ që mundohet të mbrojë të drejtat e atyre buqit. Ka një kooperativ që e ngre zërin për ato buqit atje në ministri, atje ku duhet. Jo në për portale, edhe në për vendet të tjera. Se sa kemi respekt në ministri, u tregua atje, u dëshmoa atje, sa kemi respekt tek fondacionet e ndryshme, besoj se u tregua atje, edhe ne duhet ta shikojmë do thot manifestimin në këtë konotacion, dhe besoj po na ka bë edhe mira jo, do thot që kanë reaguar, se besoj se shumë buq, s'pa ku do ta klikojnë atë manifestimin edhe do të shohën edhe do të shohën se punoj ka dikush për ne, edhe mundohesh ka dikush për ne të na japë diçka, edhe besoj se do të na shtohet antarësia. Pa marr parasysh nacionalitetin se buqet merren me hallet e tyre dhe nuk ju intereson politika. Atyre ju intereson do thot, të marrin subvencione, ju intereson të pajisen me maqineritë ndryshme për të lehtësuar punën e tyre. Andaj, besoj se do të nështohen antarësia. Për ndryshe, si funksionon kooperativa Shari? Ka sigurisht antarësinë e vetë, ka utecinë e vetë, apo? Ka projektet e veta? Ka gjitha regulat duke filluar nga statuti kooperativë, ne kemi statut, kemi regulore pune, kemi antarësinë, do thotë me tendenca për rritje, gjithmonë ka njerëz që interesohen për të antarësuar në kooperativë, pasi kjo i ndihmon edhe në aspekte të tjera. Jo vetëm për të marrë do thotë edhe mjetet të cilët ne i ofrojmë si kooperativë, po i ndihmon edhe me poena të tjera nëpër konkurse të ndryshme. E ardhmja është e kooperativa, bashkimi bën fuqi. Gjithë tani e din Evropa e ka kuptuar, Evropa funksionon ashtu. Do thotë Maqedonia në një kohë ka qenë lider me kooperativa. Mirë po tash me kalimin e kohës në pluralizëm janë zbehur, po shoh se ka shumë interes, do thotë që puna e kooperativave të ngrihet, sa ashtu funksionojnë në Evropa, ashtu do të funksionojmë edhe ne. Ne shkojmë në rrugë për ka Evropa dhe sigurisht që ne do të mundohemi të ndjekim në këto hapa. Në kuadër të kësaj, do thot vetëm para 2 javëve unë isha për vizitë në një panair në Francë. Sigurisht gjithmonë duke kërkuar do thot të mira si materiale, po edhe si në maqineri për buqit, pata mundësinë të shoh do thot shumë përparim atje në buqësi. Dhe besoni se më kalon shumë mbresa, veç kur kam pa gjithë ato maqinerijat aty dhe kam pa se ku jemi ne dhe ku janë ato. Unë e kam kontaktuar me shumë njerëz atje dhe besoj se shpejti do të sjellim edhe projektin nga Evropa. Cilat ishte porosia juaj për në fund? Porosia jon për antarët e kooperativës. Ju bëj thirrje se secili bujk ose blegtor mund të vijë tek na, të antarësohet dhe së bashku të jemi më të fortë, të shkojmë përpara dhe të mos merremi me thashë theme, neve na presin shumë punë në të ardhmen. Besoj kjo ishte një porosi e duhur. Unë ju falenderoj shumë që sot ndatë nga dita juaj për qenë pjesë e emisionit tonë. Faleminderit. Faleminderit. Sado një riu të jeti vogël para i desë vetë, gjithmonë do të luftoj fort që t'je vehë nësaj ato. Shumë faleminderit që ishte pjesë e emisionit. Të nderuar shikues, do të bëjmë këtu një shkëputje për të vazhduar në fakt me edicionin informativ. Rikthehemi pas pak me tëftuar të tjerë.